Restaurimi i selisë së ish arqipeshkvisë Durrësi që ndodhet në Dilbnisht të Kurbinit kanë gjallur debate. Banor të zonës dhe historian u ngritën në protest, pasi pretendojnë se ndërhyrje që po kryet me fonde të Bashkimit Evropian po cënon këtë monumentin me vlera të jashtëzakonshme historike. Banorët kërkojnë që ky objekt restaurohet konform arkitekturës në të tre katet dhe jo siç është parashikuar në projekt për të bërë vetëm dy kate. Të bëhet në projekt kati i tretë se s'ban. Shish ka qenë. Nuk duam në rrim projekti, duam atë originaliteti shish ka qenë. Ata kërkim na. Kërkim projekti të afishohet e të vetë aty edhe vazhdohet punimi nga firma ata dinë vetë ato, po ne kërkim projektin e vjetër se s'ban. Na bëhet transparent këtë fond që a dhënë për kishën tonë, që ne kemi mbrojt me vështirësi nga komunizmi, e kemi mbrojt me vështirësi këtë kishë më kam. Se ka dashë me në aprish në komunista. Edhe janë dhënë disa herë fonde këtu për këtë kishë, 2-3 fonde, po kanë shku dëmë, sepse janë nuk kanë dhënë arsyf shatit, që ne du me shpirt këtë objekt kulturor, dhe ato vinë tjetë marën pare hikin. Edhe kjo ka net akoma pa vun dispozicion shatit e të rrethit se ka vlerat mdhaja kulturore për gjithë Shqipërinë. Ne kërkojmë që të respektohet ligji për mbrojtjen dhe kthimin në identitet të vlerave të monumenteve të trashëgimisë kulturore. Se, duke respektuar projektin. Konkretisht, kjo. Po, ky monument është historia jo vetëm e jona, e Kurbinit, është historia e gjithë kishës katolike shqiptare. Ne kërkojmë që të kthehet identitet, të restaurohet dhe të rehabilitohet, kati i tretë, si që ka qenë, t'i japë identitet, se kati i tretë i jep identitet këtij objekti. Në mbështetje të banorve, ishte dhe kreu i forumit të trashëgimisë kulturore Pal Trashaj, si pas të cilit ndërhyrja që ka nisur po i dëmton historinë kësaj godine. Kjo godinë duhet kthehet në identitet. Kjo godinë ka qenë pallati mbetëror i fesë katolike. Kjo godinë duhet të jetë trekaçe. Kjo godinë duhet të jetë me përmasat e veta. Kthimi në identitet do të thotë të kthehet sikur ka qenë në kohët e lumturisë të shqiptarëve dhe të fesë. Mora vesh dhe erdha me kënaqësi dhe me vrap se mora vesh sepse kjo godinë në kohët e restaurimit do të degradohet. Kjo godinë do të banë trekaçe, kjo godinë do të banë qatia me kryqin sikur ka qenë, për ndryshe do të rrezikojmë gjithë dhe bëj thirrje banorëve të kësaj zone, pushtetarëve, deputetëve të qarkut se nuk ka si deputet qytetërisht, ky qark nuk ka, një nga Lezhë. Rrezistoni sepse nëse kjo godinë bëhet trekaçe, kjo do bëhet një stall kooperative. Selia e arqipeshkvisë së Durrësit në Dilbnisht të Kurbinit është ndërtuar në vitet 1902-1905. Dhe në vitin 1914 u doq nga Haxhi Qamili.